Një agendë kuqe në cilën vllai i tij, Salvatore Brusolino, cilin do ta kem pas pak sekondash në një lidhje Skype për të folur dhe për të kujtuar ato çfarë ka ndodhur, ka shumë dyshime. Dhe zoti Salvatore Brusolino e kam tashmë në Skype. Zoti Brusolino, kënaqësi të kem në këtë bisedë në Euronews Albania. Faleminderit shumë. Buongiorno, grazie a voi. Ah, mi mëngjes, faleminderit juve. Për fat të keq, mbas 31 vjet pra nga ajo vrasje ende nuk kemi një të vërtetë dhe drejtësi. Sidomos nuk dim ende se kush e ka marrë nga makina e Paulos atë agendën e kuqe që Paulo e mbante gjithmonë me vete. E dim që një kapiten i karabinierëve pra, nga makina e Paolo, si janë fotografit, dikush pra me makinën, me çantën e Paulos në dorë, por nga ajo agent pra kanë humbur gjurmët. Mbas 31 vjetësh ende nuk dim se ku është ajo agent. Sigurisht nuk kanë qenë mafiozët që kanë marrë për njerëzit e shtetit. Kjo është në fakt. Zoti Borsellino, në fakt ju thoni që në fakt kjo është teza juaj, cilën e mbështesin që nga ajo ngjarje që nuk kanë qenë mafiozët ata që kanë marrë agendën e kuqe të Paolo Borsellinos. Por kush ishin ata që e vran Paolo Borsellino? Ishin mafiozët apo segmente të shtetit italian, sipas jush? Sipas meje kanë qenë duar mafioze ato që e vran Paolo Borsellinon, por në atë, pra masakër, kishte dorë dhe shteti, edhe pra njerëz të, po themi, të tradhtarë të shtetit, pra njerëz që nuk ishin të besuar të shtetit. Ju kuptoj, por duke më dalur, zoti Borsellino, 31 vite më pas, padyshim ka pasur në datë 19 korrik, ka pasur homazhe, ka pasur ceremoni, nëse mund themi diçka, si ka shkuar vit pas vit ceremonia përkujtimore që bëhen në Via D'Amelio, por dhe në shpinë e vllajt tuaj Paolo Borsellinos. Pra, përkujtimoret ka ardhur në rritje numri personave që vinë për të bërë homazhe, për të kujtuar figurën e Paolo Borsellinos? Numri i njerëzve i konsiderueshëm, ka shumë të rinj sidomos, të cilët as nuk ishin lindur pra kur ndodhi ajo masakër, marrin pjesë në këtë ditë kujtese. Ne institucionet që ende s'kan gjetur të vërtetën dhe drejtësin, marrin pjesë në këto ditë kujtese. Ne në fakt nga shteti duam drejtësi dhe të vërtetën. Nuk duam as kurora lulesh, as pra ceremoni përkujtimore, as të hipokrizit të tila. Në kuptoj, zotit Borsellino, duke ndalur tek ngjarja, pak muaj më parë, pati një proces gjyqësor, i cili provoj atë që ju thoni, që ka pasur segmentet saktuar cilët ka ndërhyrë në prishjen e gjithë skenës së krimit, në prishjen e gjithë shkaj që pa ka ndodhur aty, dhe me drejt thueshe në atë verbal që është 1400 ca faqe, që ka pasur segmentet shtetit që ka ndërhyrë. Tani, kanë kaluar 31 vite, realisht, a ka shpresë, keni shpresë ende që mund të gjenden ata që urdhëruan vrasjen e vllajt tuaj, mund të gjenden ata që kanë marrë agendën e kuqe? Për fat të keq, në të vërtetë ai proces përfundoi me një shpallje të pafajësisë të njerëzve të shtetit që kanë marrë pjesë në atë negocim me mafien që unë besoj i ka kushtuar jetën Paolo Borsellinos. Për fat të keq, ka pasur një vendim me të cilën shpallur pafajësia e këtyre funksionarëve. Fakti pra u tha që nuk përbën vepër penale. Po, ka pasur negocim, por nuk përbën vepër penale. Nga kjo pikpamje, shpresoj ende të drejtësi, të shpresoj të drejtësia vështirë. Është shteti që ka shpallur pafajësinë për veten e tij, sepse janë dënuar mafiozët, por jo funksionarët e shtetit të cilët kanë marrë pjesë në këtë negocim, në këtë tratativ. Pra, unë besoj që pikërisht kjo i ka kushtuar jetën Paolo Borsellinos. Por Paolo Borsellino do ishte kundërshtuar këtij negocimi me çdo mënyrë. Prandaj dhe duhej eliminuar, sepse ai ishte kundër pra.
Zotë Borsellino, duke ju thënë, duhet të them pak në histori. Patyshim, ju keni kujtime të shumta me vllajin tuaj, por do të ndalesha tek biseda fundit që keni pasur me Paolo Borsellinon, përpara se ai të ekzekutoheshë. Cila ka qenë biseda e fundit që keni pasur me të? Çfarë ju ka thënë? A kishte frikë? Kishte diçka që e ruante dhe kishte një breng, një sekret që kishte frikë se do i merrte të jetën? Kujtojmë tu që vrasja ti erdi fiks gati një muaj, dy muaj pas vrasjes së miku të ti Falcones. Dopo l'uccisione di Giovanni Falcone, së Giovanni Falcones, certo, ishte i sigur që do ishte vrarë edhe ai, edhe Paolo. Të vristin Giovanni Falcone pa vrarë edhe Paolo Borsellino nuk dikshe vlerë, pra nuk dikshe pasur vlerë. Në ato 56 ditë gjithë e dinim se çfarë do ndodhte mbrapa, nuk e dinim se kur, por e dinim që do ndodhte. Unë 3 ditë më parë para vrasjes, para sa vristin, pra të premten, përpara asaj dite të diel, i telefonova Paolo, sepse unë jetoj në Milano, larg nga Palermo, i telefonova Paolo dhe i thash, Paolo, të lutem, ik nga i qytet, transferohu, thua ju të transferoj në Milano, Firenze, ku të duash, por ik nga Palermo, ja, i thash, sepse po ndenjë ati do të vrasin. Dhe Paolo, në fakt, unë ze, kur më përgjigj, gati duke bërtitur, më thash, në qëse unë nuk do pranoj kur të iki që këtej, të jam bath, unë do qëndroj besnik dhe në fund, ndaj ati betimit që kanë bërë shtetit, pavarësisht se e di që do mvrasin në i dorë. Paolo ishte i sigur që do avrisin dhe në fakt 3 ditë më pas saj bisede, shpërtheu ajo bombe cila pra i mor jetën ati dhe 5 djemve që ishin pra skorta ati që shëqëronin. Zoti Borsellino, duke ndalur tek bisede me vllajin tuaj, ju i that largoheshit, por më përpara i keni kërkuar përpara vrasjes Falcones që a i të largoheshe nga Palermo, apo ishte ngjarje vrasje Falcones që e qoj në një tjetër nivel rrezik shpërin që kishte Paolo Borsellino kur ishte në Palermo? Sigurisht, vrasja Giovanni Falcones ka shtuar, e shtoi probabilitetin që të vritej edhe Paolo. Kjo ndikoi ndoshta edhe në përshpejtimin e asaj masakre. Paolo, që ishte miku më i mirë i ngushtë i Giovanni Falcones, Giovanni Falcone vdish në krahët e tij, Paolo kur nuk e këshin thirur autoritetet hetuese në Caltanisetta për të dëshmuar për vrasjen e Giovanni Falcones. A i kishte kërkuar të bënte këtë, edhe në bisedën e ti të fundit publike në korrikt në të dyshit. Paolo u vra edhe për arsye se nuk duhej të shkonte, pra për mos shkuar të dëshmonte në Caltanisetta në lidhje me masakrën ku humbi jetën Giovanni Falcone, pikërisht për këtë. Duke ndalur tek dy ngjarjet, zoti Borsellino, janë të lidhura, jashtë njëta dorë, patyshim dora mafioze, por duke ndalur tek Borsellino ka një tjetër tezë, pse është vrarë Borsellino, nuk është vetëm mafia ajo që ka vrarë Borsellino. Pra janë të lidhura të dy ngjarjet, sepse ne nga jashtë i shohim patyshim një ngjarje që vritet Falcone, më pas vritet Borsellino, por cilat janë hijet dhe fijet që i lidhin dhe i ndajnë këto dy ngjarje? Për fat keq ka disa gjëra në Itali që kur arrin tek fijet e tensionit të lartë, kur arrin të prekësh ato fije, vdes. Pra, ka ndodhur edhe herë të tjera në vendin tonë, ka ndodhur për Aldo Moron, ka ndodhur për Falconen, ndodhi për Dallachiesën, generalin, për shumë njerëz të tjerë që kanë humbur jetën. Unë besoj që ka arsye të ngjashme, por edhe të ndryshme nga pra, po themi kur flasim për vrasjen e Falcones dhe Borsellinos. Giovanni Falcone u vra sepse ekzistonte rreziku që ai të bëjë prokurori kombëtar i antimafias dhe do t'i zhvishte gjithë ato aspektet komplekse të vendit tonë edhe lidhjet me shërbimet sekrete të vendeve të tjera, si për shembull me CIA në Amerikane apo me shërbimet sekrete amerikane në përgjithësi. U vra edhe për atë arsye.
ndërsa ai vëllau vra sepse në mënyrë që mos të zbulonte këto të vërteta mbi vrasjen e Giovanni Falcones. Vllai im ende nuk është kurrë nuk u mor në dëgjim në Caltanisetta pra për në lidhje me vrasjen e Giovanni Falcones. U vra menjëherë me shpejt që mos kishte mundësi të dëshmonte në Caltanisetta. Pra ka gjëra të ngjashme, fakte të ngjashme, por edhe po themi edhe aspekte të ndryshme midis masakrës së Capacit ku vdiq Falcone dhe Via D'Amelios ku vra Borsellino. Pra, ajo Via D'Amelios pra u krye, u përgatit me nxitim për t'i ndaluar, për t'a penguar Paulon që të dëshmonte në Caltanisetta mbi motivet e vërteta, arsyet e vërteta të vrasjes së Falcones, ndërsa ajo Capacit pra ishte e përgatitur. Zoti Borsellino, kam një pyetje përpara se shkojmë në publicitet, se duhet shkojmë në publicitet, do rikthehemi sërish, por dua vetëm të pyes për një detaj. Salvatore Rina, në përgjimet e tij ku ka qenë në burgun e Parmës, është një verbal, kur flitet për ngjarjen në Via D'Amelio, vrasjen e vllajit tuaj, në një bisedë me një nga eksponentët e tjerë të mafias korleoneze, më lejo të jemi sakt, ta citoj sakt, me La Russon, Rina përmend një shqiptar, i cili përmendet një person i panjohur, përmendet edhe në dëshmitë të penduarve të tjerë që kanë thënë për makinën që u mbush me eksploziv dhe vendos në Via D'Amelio, dhe Rina ndër të tjera thot na duhet një shqiptar si ai i Via D'Amelios. Pra nuk e di, keni djeni padyshim e keni parë këtë verbale të përgjim të Rinës, i cili përmend shqiptarin. Pra kush është ky shqiptari misterioz i cili del edhe në dëshmitë të penduarve të tjerë, por pa identitet? Guardi, për këto përgjime që janë bërë në burgun e operas për Rinën, duke fletë me konflikt me La Russon, nuk ka pasur deri më sot rezultate konkrete pra nga procesi, janë vetëm hipoteza. Dhe në fakt nuk dihet, meqense dy atentatet janë kryer me të njëjtën teknikë, nuk dihet as edhe nëse Rina në atë rast i referohej e kishte fjalën pra për vrasjen e Kinicit që edhe ajo ndodhi në Palermo me një makinë plot me lëndë plase me eksploziv, apo nëse e kishte fjalën për Via D'Amelio. Sidoqoftë, nga ajo që ne dimë nga proceset është vetëm dëshmia pra e Spatuzas që thotë se kur makina mbushet me eksploziv, pra makina e që do të shërbente pastaj për masakrën e Via D'Amelios, pra mbush me eksploziv në një garazh në Palermo natën, midis atyre njerëzve është edhe dikush që të cilin ai sengjitë nuk ishte mafioz. Ishte dikush, një person që fillimisht u identifikua si Lorenzo Narracci, një eksponent i shërbimeve sekrete, por pastaj thotë që nuk është i sigur se mund ta njohë pra këtë person. Ajo që dim në nivel procesi, pra nga rezultatet procesit, është që vetëm në përgatitjen e makinës mbushen me eksploziv, është dikush, një person që nuk ishte mafioz, që vinte nga jashtë pra këtë ambienti, që Spatuzza nuk e njihte në fakt, por për identitetin e këtij personi nuk e ende nuk ka pra fakte të sigurta, edhe gjatë rezultatet as procesi nuk ka arritur deri më sot në këtë hipotezë nëse ka qenë shqiptar apo jo. A është normale, një pyetje, duke qenë se keni gjithë këto vite dhe njihni si funksionon mafia, a është normale që një i panjohur të jetë brenda, le të themi, të jetë pjesë e një atentati, përgatitjes një atentati, pra është një gjë normale kjo apo jo? Non è normale, jo, nuk është normale, s'është absolutisht normale, të paktën nëse në qoftë do ketë dhe pjesë shteti, segmente shtetërore që planifikojnë dhe realizojnë atë atentat. Pra edhe për sa i përket masakrës Capacit, pra ku vra Falcone, flitet për element që nuk kanë të bëjnë janë jashtë mafjes, flitet për një komandë të dyfisht, do me thënë nga një anë bruska, mbi një kodrin, afër autostradës që komandon me telekomandë, pra
shpërtimin e bombës, eksplozivit, dhe pastaj ka edhe një tjetër komand, pra, e dytë, nga ana tjetër autostradës, e menaxhuar jo nga mafiozët, por nga personazhe që nuk i përbëjnë, nuk i përkasin mafias, dhe që s'mund të jenë tjetër veç personazhe të shërbimeve sekrete. Okej, me lejen tuaj, zoti Borsellino, duhet kalojmë shumë pak minuta publicitet, do rikthehemi sërish për të folur për 31 vite më pas. Çfarë po bën drejtësia italiane dhe çfarë këshillash keni ju për drejtësinë? Ato shqiptarë italiane. Publicitet, rikthehemi sërish. Jemi rikthyer sërish në studio dhe ndërprem bisedën me zotin Salvatore Borsellino tek pjesa e 31 viteve më pas, tek ajo çfarë ndodh me sistemin drejtësisë në Itali. Zoti Borsellino, duke u ndalur tek ndryshime ligjore, po flitet për shumë ndryshime edhe për politikanët, edhe për mafiozët në aspektin ligjor për të lehtësuar politikanët italianë, ali nuk e di çfarë mendimi keni si person që keni lidhur jetën tuaj me sistemin drejtësisë dhe e keni ndjekur sistemin drejtësisë hap pas hapi. 31 vite më pas lehtësira që po bëhen në ndryshimet ligjore sa ndikojnë në luftën kundër mafias që ka shteti italian. Purtroppo attualmente che aktualisht në vendin ton ndërsa me fjalë shpallen heroi Paolo Borsellino, Giovanni Falcone, ndërsa në praktik in senso esattamente shkohet në drejtimin e kundër krejt, po shkatrohet ajo trashëgimi ligjesh që kishin lënë për të luftuar kriminalitetin e organizuar. Flitet për ministri Nordio aktual, ministri i drejtësisë aktuale, flet për shfuqizim për vepër penale të pjesëmarrjes jashtme në organizatë mafioze që është forca e vërtetë e mafias. Pra forca e mafias nuk është thjesht tek mafia e armatosur, por tek ata pra që janë bashkëfajtor ose bashkëpunëtor të mafias. Pra ata pra që janë të prekur nga kjo vepër penale, pra nga bashkëpunimi jashtëm, pikërisht këto do të shfuqizoj ministri Nordio. Si të thua, për këto, duke eliminuar edhe këto bashkëpunime, këto kambjale, si të thua, në ato negociatën që për cilën kundër së cilës, pra, Paolo luftoj, është pikërisht pra këto që duan të heqen me njana, por nuk duan më të i vlerësojnë si vepra penale. Por, duke parë gjithë të ndryshime dhe qëfar ndikimi mund të ketë në luftën ndaj mafias, pra duket sikur ajo që thatë ju, që kjo është pjesa e vërtet, pra bashkëpunimi jashtëm, duket sikur nuk ka pik dëshire për luftuar mafian, apo jo? Apo është perceptimi i gabuar? No, no, e la percezione giusta. Është perceptimi i drejtë ky që thoni ju. Pra me fjalë thuhet që duam të luftojmë mafian. Pastaj me fakte bëjnë krejtësisht të kundërtën. Edhe reformat në drejtësi që janë bërë në Itali, për sa i përket për shembull dënimit me burgim përjetshëm, pra të ngurt ose ligji 41 bis për burgimin e përjetshëm të mafiozëve, pra më falni për regjimin e posaçëm, pra është në kahë të kundërt, në drejtim të kundërt të konceptit të shtetit të së drejtës. Pra, në qoftë se një proces zgjat brenda një kohe të caktuar, përtej një kufi të caktuar, ndërpritet jo me parashkrim, por nuk zhvillohet më tej. Pra, shteti heq dorë nga e qëna një shteti së drejtës dhe nga vendosja e drejtësisë kundrejt atyre që kanë bërë ato vepër penale apo që kanë kryer atë vepër penale dhe janë të akuzuar. Pra, me këto ndryshime që duan të bëjnë, pra duan që mos të hecet përpara, mos të zhvillohen më proceset. Pra, krijohet drejtësia me dy binar, nga njëra kozjatje pafund e proceseve, duke përdorur avokat të shumë të njohur, duke paguar dëshmitar të kështu me radhë, ndërsa nga ana tjetër, drejtësia për, po themi për njerëzit e zakonshëm që nuk kanë këto mundësi për ta shtyr drejtësin dhe në këto rast drejtësia funksionon dhe vepron. Pra ligji nuk është më i barabartë për të gjithë, ka një ligj për të fuqishmit dhe një ligj për të tjerët, pra për njerëzit e thjeshtë. Zoti Borsellino, duhet ndalem pak tek Cosa Nostra. Rina Provenzano vdiq. Rina vdiq. Matteo Messina Denaro u arrestua. A ekziston më Cosa Nostra?
Cosa Nostra esiste, ma è sicuramente, non è più Cosa Nostra degli anni 80. Cosa Nostra e viteve 80, sicurisht ka pasur goditjet forta ka marr, por për fat keq, vendin e Cosa Nostra në drejtimin e kriminalitetit organizuar e ka marr Ndrangheta aktualisht, që është një organizatë edhe më fuqishme mafioze, sepse ka... Njës, më fuqishme aktualisht se Cosa Nostra e viteve 80, për tonin pra Ndrangheta është më fuqishme? Nei meccanismi dello Stato e soprattutto shteti dhe sidomos è in contatto con la masoneria. Në kontakt me masonerin. E questo è parte della sua. Kjo është pjesë e fuqisë së saj, pra. Pra ju thoni, Ndrangheta aktualisht është më e fortë se Cosa Nostra në epokën e saj më të ardhme, për flasim vitet 80, 70, 80, 90. Assolutamente sì, assolutamente po. Ndrangheta ka një aftësi depërtimi për të cilën sot nuk ekziston asnjë qark i vendit ton, asnjë rajon në vendin ton ku Ndrangheta të mos ketë depërtuar. E kuptoj dhe lufta e shtetit ndaj kësaj këtij grupi mafioz, pra ndaj Ndrangheta si është apo është ajo që tham, nuk ka dëshirë përveç ka prokuror padyshim, është prokurori i Kalabris i cili lufton, por dhe ai duket sikur është i vetëm si vllai juaj Nikola Grateri, pra duket sikur Grateri është i vetëm si Paolo Borsellino dhe Giovanni Falcone. E infatti Grateri, në fakt, Grateri pengohet, e pengojnë Grateri si që pengonin Giovanni Falcone në atë kohë. Grateri duhet të bëj ai prokurori kombëtari antimafias, ndërsa tani që praktikisht po përfundon mandati i tij në Reggio Calabria, është kandiduar në prokurorinë e Napolit, por ka pengesa shumë të mëdha për këtë rrugë, në rrugën e tij. I vjen pengesa Graterit ashtu sikur se bënin me Giovanni Falcone, pra në atë kohë, në atë epokë. Zoti Borsellino, në fund fare duhet ndalen pak tek Shqipëria, sepse edhe ne këtu në Shqipëri kemi probleme me krimin organizuar, ju e dini mirë, sepse ndiqin dhe zhvillimet, kemi probleme me krimin organizuar dhe kemi edhe një strukturë të posaçme për luftuar krimin organizuar këtu në Shqipëri, ku të gjithë prokurorët kanë idhuj dhe ndjekin rrugën, duan të ndjekin. Nuk e di pastaj i lën apo nuk i lën, është tjetër histori të Giovanni Falcones dhe Paolo Borsellinos. Po pa pasur fundin e tyre, duke shpresuar që mos kenë ndjetin fund, por duke ndjekur rrugën realisht, mendoni që dhe Shqipëria mund të ketë Giovanni Falcone dhe Paolo Borsellino dhe saj, jo martir, jo heronj, por prokuror që të vënë përpara drejtësisë njerëz të fort, njerëz shtetit, njerëz të krimit. Unë shpresoj që mund të ketë, sepse për të luftuar në mënyrë efikase mafian, duhet kemi njerëz të tillë që shkojnë drejt për drejt në rrugën e tyre dhe që me të vërtetë duan të luftojnë mafian. Pra, unë shpresoj për Shqipërinë, ashtu sikur se do shpresoja për Italinë, që të mund të ketë personazhe të tillë, njerëz të tillë dhe që ata mos të kenë fundin, pra që u rezervuan jo vetëm Paolo Borsellinos, Giovanni Falcones, por edhe Kinigja Costa Terranova, pra ka një sër të pafund magistratës që kanë humbur jetën edhe para Borsellinos dhe Falcones. Pra, Paolo Borsellino, Giovanni Falcone janë vetëm të fundit, por për para tyre ka pasur një sër pafund magistratës, sindikalistës, gazetarës, të cilët kishin humbur jetën, pra pikërisht për këtë çështje, dhe shpresoj që një gjë e tillë mos të përsëritet në Shqipëri. Dhe në fund, zoti Borsellino, një apel, një mesazh për të rinjt shqiptar. Unë të njëjtin mesazh apo thirrje që u bëi të rinjve italian. Paolo kishte një shpresë të madhe te të rinjt, ajsa letra e fundit, ditën e fundit të jetës tij, letra e fundit u drejtoi të rinjve pikërisht, duke thënë fjalë të tilla, kur këta të rinj do të jenë të rritur, do kenë më shumë forcë, fuqi për të luftuar sesa unë dhe brezi im kishim në kohën tonë.
E pra unë shpresoj që të rinë shqiptarë, ashtu sikur se edhe ata italianë të jenë të denjë për këtë besim, për këtë shpresë që Paolo kishte në ta. Pra, të kemi një ndryshim të brezave, por kjo shpresojmë që të ndryshoj gjërat të ta bëj këtë tokë, qoftë Italinë edhe Shqipërinë, një tokë shumë të bukur, të mrekullueshme, ashtu sikur se dëshiron të Paolo. Zoti Salvatore Borsellino, shumë faleminderit. Ishte kënaqësi dhe privilegj të kisha në këtë bisedë në Euronews Albania, me shpresën që vitin tjetër, kur të mbrisë sërish kjo datë, të kemi lajme për të zbardhur ku ka shkuar agjenda kuqe e Paolo Borsellinos dhe të kemi përpara përgjegjësisë, përpara drejtësisë autorët e kësaj masakre. Faleminderit shumë dhe punë të mbar dhe forca në misionin tuaj. Faleminderit shumë. La mia speranza questa. Me mbetet shpresa ime, ju falenderoj edhe unë. Shumë faleminderit. Grazie mille.